Në përmbajtje, marrëveshjet hidrokarbure nuk kanë burokraci për kompanitë, të cilat në fazë kërkimi janë të përjashtuara nga detyrimet doganore dhe TVSH-ja për mallrat dhe shërbimet. Ndërkohë, në fazë komerciale, privatët duhet të paguajnë 50% tatim fitimi në shtet dhe 10% rentën minerare konstante për shitjen e naftës së papërpunuar. Këtu nisin të numërohen edhe parat që shkojnë në arkën e shtetit. Me këtë sistem, buxheti ka përfituar nga kompania Bankers 18 vitet e fundit rreth 890 milion dollar, nga të cilat 48 milion vetëm vitin e kaluar. Pra nga menaxhimi i naftës sot, shteti merr vetëm nga Patos Marinza 130 mijë dollar në ditë. Duke shtuar këtu edhe detyrimet e kompanive të tjera, përfitimet shkojnë deri në 145 mijë dollar, por shpiragu mund të ndryshojë historinë.